kur si është pushtuar së fundmi nga reja e madhe afrikane. Siç dhe u parashikua një javë më parë, Shqipëria është nën pushtimin e mjegullës së dendur, duke sjell vështirësi dhe në qarkullimin e automjeteve. Reja e madhe e pluhurit nga shkretëtira zbriti Alpet drejt Ballkanit, duke përfshirë edhe qytetin bregdetar. Duke qenë se qarkullimi i masave ajrore në vend vjen nga veri perëndimi, këto masa të nxehta ajrore ndikuan dhe në rritjen e temperaturave të vendit tonë. Qielli nuk është parë i kthjellët, pasi prezenca e krimsave të ngurta të shkretirës po mjegullon kthjellësinë e qiellit në pjesën më të madhe të Europës, përfshirë dhe qytetin bregdetar. Shikimi është i kufizuar dhe në ajër ndihet prezenca e plurit në orët e mëngjesit, ndërsa temperatura ka shkuar nga 14 gradë Celsius në zonat malore në 19 gradë Celsius në zonat bregdetare.